Në munges të vendeve për parkim, të pa asfaltuara dhe në munges totale të pastërtis, rrugët dytësore në qytetin e Durrësit janë vite larg ëndrës për hapësira publike të gjelbëruara dhe ndriçuara. Të ndodhura mes bloqeve të pallateve, apo në për rrugica, rrugët dytësore I janë lënë krejtësisht jashtë vëmendjes, ndërkohë që banorët ankohen vazhdimisht. Me afrimin e sezonit të shirave, shqetësimet shtohen, pasi dimri do t'i gjejë sërisht me gropa. Në munges të trotuareve, banorët hasin vështirësi për të hecur, ndërkohë që mjeten ndodhen të parkuara në rrugët gjithë gropa. Kamera e televizionit Adrianet u ndal sot në dy rrugët e para dytësore pas institucioneve të rëndësishme, si policia e shtetit dhe spitali. Bëhet fjalë për rrugët doktor Spiro Tresta dhe Sul Demneri. Banorët shprehen se kjo situatë vazhdon prej vitesh dhe investimet janë haruar këtu. Po dhaj po bo 10 vjetë po, e mos ma tepër. Hasni vështirësi kur ikni tani po vjen dhe dimri do vi vlen shirë? Hasni vështirësi jashtë masë, s'ka ku qikoj ma tepër. E kemi bërë kërkesë bashkisë e komunës, nuk marrë asë një loj masë. Ka kena në vite? Kjo ka shumë vite, ka, mbaj më nëse vi marrë një ilaqë të qunit këtu, ka ja 5-6 vjetë. Po të kalosh ditë tjetër këtu, s'kalon do të nga plerët. Së të mos, gratë, moshura ose fëmijët, është shumë problem. Tani do fillojnë dhe shira, do bjerë në reshje, do si përkalonin nga një anë? Janë të dyja anë probleme, edhe parkimu këtu, edhe plerët, edhe rrugash. Më shi fatit, kaq. Tu është palati, palati mund tjetë 30-20 apartamente, nga një makinë, thonjë 20 makina. Ku du i lejnë, ku du parkohen, kur vje mas dhja këtu s'ka në ndotë. Pasaj edhe është pashtru, pas ishte muar. Shu janë gjithë rrugicët. Ata thonë se në kohë fushatash rrugët premtohen nëse do të rehabilitohen, dërsa më pas, si pas tyre, askush nuk kujtohet më për to. Për fushat, këtë e shtëpis, të rinjë 24 orë, vetëm bjerë një votët. Edhe kur gja iqë. Jemi që njërë shumë, shumë për zotin, ma, jashtë basë, s'ka ku qëkoj. Mes baltës në dimër dhe plurit në verë, kjo situatë nuk është vetmja që shihet në qytetin e Durrësit.